në çdo situatë ndonjë që kërkon siguri, duhesh me dhon nga vetja dikujt. Ndërsa në rastin me Allahun te barekutaala, me mbrojtjen e Allahut te barekutaala, duhesh me paguën e çmim. Ai çmim është në favorin tënd. Ti fiton, kur gjë nga vetja të nuk kërkohet. Çka duhet me bë? Më kry tek Allahu edhe më rujt nga mëkatet, nga se mëkatet hapin rrugën e sherrëve. Prandaj kuptoje, edhe surën Falak, sa herë këndajsh edhe i lexon sherrët e surës Falak, thuaj edhe kjo ka çmim. Çmimi sa është më që me falë sabajnë. Po, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush e falë sabajnë në xhami, do tjetë në mbrojtjet e Allahut. Ka çmim? Mo çu tash ftoft me dal, po ka çmim. Ama ai çmim, ai vjen Allahut aty të vjen. Ty të vjen. Ti për veten tonë del, se për Allah s'del. Kuptim për hitë Allahut po jo për Zotin që atij duhet. Ka çmim. Me thonë dhikrin e sabajit për shembull, ka çmim, duhet pak kohë me do. Ama ka çmim. Pastaj fortifikatën që e ke ndërtuar me përmendje, me besim, me adhurim, duhet me rujt nga goditjet e mëkateve, nga se mëkatet e rënojnë dhe dobësojnë fortifikatën tënde. Ani ka çmim edhe me ndërtu, ka çmim edhe me rujt. Sura Falak na jep me kuptues se gjithçka në dunjë ka çmim. S'ka fal. E kemi përmendur tek surja, çfarë sura? Al-Balad, laqad khalaqna al-insana fi kabad. Allah e ka përmend, e kemi krijuar njeriu në mundime të vazhdueshme. Ai dhe mbark nëse është mundim. Edhe kur del me mundime, edhe si del i ka mundimet e veta, me pagu çmimin e dunjos. S'ka fal. S'ka përgdhelje. Ki më mundu, ki me marr. Ama lastim me dëshirat, kota, e shpresa dhe imagjinata dhe ëndra të pa bazë nuk jetohet. Nuk ja del. S'ka kështu ato. Ka punë dhe mund dhe angazhim, ka lodhje, ka sakrificë, ka çmim që do të pagu, gjithë shkafi. Në mësaj këtë,